Një ndeshje që është mbyllur me fitore, por dhe që ka dhuruar spektakël, ajo me Partizanin, nga e cila djemët e detit, kampionët e dimrit, fituesit e Super Kupës, kanë çuar në gjysmëfinalen e Kupës së Shqipërisë skuadrën. Do të jenë Teuta Kamza, Beslidhja Tirana, çiftet gjysmëfinaliste në Kupën e Shqipërisë në basketbol për meshkuj. Asnjë problem nuk kanë hasur dursakët për të fituar ndaj Partizanit në ndeshjen e së premtes zhvilluar në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës, përballje që për kampionët e Shqipërisë u fitua 99-75. Ajo që ra në sy gjatë ndeshjes ishte diferenca në cilësinë e lojës dhe eksperjenca në parket. Pas një muaj pauze, skuadrat e nisën lojën me ritëm të ulët, por që gradualisht vendasit nisën ta komandojnë. Trajneri Melzin Lazimi e nisi ndeshjen me lojtarët më të mirë, me qëllim për t'i pasur ata sa më shpejt në formën e tyre më optimale pas pushimeve të sezonit. Partizani përpiqet që të rezistojë, por që nuk ka rendimentin e duhur, si në sulm, ashtu dhe në mbrojtje. Kjo ju jep mundësin vendasit të mbyllin pjesën e parë me plot 19 pik avantazh dhe të kontrollojnë atë nga fillimi në fund, duke e mbyllur me rezultatin fitues. Për skuadrën e detit, kampionen e dimrit, fituesen e Super Kupës, spikatën gjatë lojës lojtarët Peterson dhe Simpson me 31 dhe 26 pik. Fitoria e djemve të detit i çoi ata në gjysmëfinalen e Kupës së Shqipërisë. Është përshëndetur jo vetëm nga tifozeria, por dhe nga djegësit e basketbollit në rrjetet sociale, të cilët kanë uruar skuadrën e tyre të zemrës, krenarinë e qytetit që ditë jetë vetëm kampion.